Përshëndetje, shikues të nderuar, jemi me podcastin e radhës Arena e Yjeve, i cili është prodhim i Telegrafit dhe transmetohet çdo javë edhe në RTV Dukagjini. Përshëndetje për gjithë shikuesit tanë. Loftë, pa harruar t'i përmendëm sponsorët tanë të artë, që janë Patos dhe brendi mirënjohur i automjeteve nga Korea, KGM Ssangyong Kosova. Ne tani e prezantojmë të ftuarin e radhës, një ish futbollist i njohur, edhe pse jo zyrtarisht i pensionuar, Mensur Duraku. Mensur, mirë se vjen te Arena e Yjeve. Faleminderit, mirë se ju gjej, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi. Faleminderit. Mensuri, për ata që se din, edhe pse ky ka lujt deri para 6 mujve, as 6 se mbo, ë? Gati. Është një prej futbollistëve më të mirë që e ka pas futbolli i Kosovës, është pjesë e gjeneratës të artë Besës, që i fiton tre tituj rend kampione dhe e shtrinit dominim, që deri herë që ky Ballkani që tash nuk ka pas dominim tillë. Një mesfushor, sulmues, me goditje, me driblim, me gjitha, shumë i kompletuar dhe pjesë e Kosovës. Mensur, apo na kallzon qysh ja ke nis futbollit, edhe për ata që se din, të ja ke nis bajagi bon, nuk e luajnë gjenerata të reja, direkt në ekip parë. Është shumë interesant kjo. Direkt në ekip parë, po. Po mas pari për këtë sukses tem, jo mirënjohës familjes, tu nis pi prindve, dy vllazni dhe një motër. Po mos të harrojmë edhe krajën e gjallë bashkëshortës, se e kam, do të thonë, jam bo bashkë pi gjeneratës tarë 2005, që jam njoftu me to. Pastaj jam feju dhe deri sot jem bashkë. Thonë, do të thonë, krejt këtynve ju falenderoj që më kanë përkrah veç me lut futboll. Ma kur gjë tjetër mos më marr hiç. Sa vjen rryma, sa vjen rryma, veç me lut futboll. Edhe tu nis pej profesorit Ilir Veseli, që është në shkollë Xhemal Kadaj, do të thonë në lagje tem është ajo shkollë. Para luftës, që lyshim për shkollë, i marrë ka 10-12 veta, tonë të ejtën, hollë sportëm, me na ushtru. Ushtrojshim dy herë një javë me ta, lyshim të na për shkollë, ashtu, dhe komplet arsimtar të shkolla, se nuk më konë tash të me bo, qa që nxënë si mirë, po gjithë më kanë kalu, veç që më konë Lojtari vjetër. Lojtari mirë, lysha për shkollë, mirë, e merrshim venin e parë, gjithë kështu. Edhe ja nisi lufta, u kthy mas luftës, s'di jam shku në shtëpi, kur më kthy pi luftës, jam shku me kqyr fushën, a janë shtyllat hala, Xhemal Kat. Ma lo pa shku mirë në shtëpi. Tona mas disave, u takova me profesorin i lirin, tha, qaj të ba, keni pështu shnosh tënë, po, thash, mirë, tha. Mos u gut, tha, se tash jena të lirë, ka klube që i formohen, jo që diçka shkojmë në mbes. U formu që kjo Shqiponja, Dardania, që kjo e qyshkit. Edhe ky tha, po du me qu në Shqiponja, tha, shkojna. Shkojmë në Shqiponja aty, kon trener Said Gashi. Edhe i lirë tha, që kjo është nxënësi jem, tha, po du këtu me pru, tha, unë e garantoj për të gjithçka. Marë, tha, i ri, tha, let pret, tha, dhe një 6 muaj, një vjet, tha, i bojmë junior. Marë, tha, qaj kishtu 70%, tha, unë të garantoj që kjo më i mirë. Tha, që aty, më thonë, hina si Shqiponja ka pas shumë lojtarë të mirë në atë kohë, ka një prej klubeve më të organizuar në ligë. Shumë e vërtet. Edhe që më thonë, unë na shtinën dy golla me lujt, ta, pe po ai trajneri çaj Sahiti, vap, tha, çu ke emrin, thash, Mensur, ko, Duraku. Shko te ai atje, tha, thuj emrin, ma shkruaj. Aty kush i ka lekë, dy me ta shkruaj emrin aty. Edhe, më thonë, ja nisa me Shqiponje. Një vjet s'mujtë me bo diçka me hin liga, s'kur gjë, mas një vjetë, po forcum ka gjë shumë. Morëm lojtar pi Besës, si Jeton Osmani, Burim Domniki, Hysni Mozlia, Tona Haxhia u kthy pi Gjermanisë, shkoi në Besë, nuk pat kushte, erdhën në Shqiponje. E grabetën këta Shqiponje të se Haxhia kish mujt me lut ku të dush, po pat pare, tash Normal. Njeri këqyr njeri që tonë start tona. Ani mo mas lufte me Mas lufte po edhe i dhan Haxhis po gja pare. Mendoj që ndoshta as në Besë nuk ka marrë që ka marrë në Shqiponje që të vakt. Lepshin Haxhin shumë. Edhe aty e nese me bënë me ekipin e mirë. Shumë. Edhe henem lig, tona mas i henem lig. Çka ra pi lig straight me një lig pa. Po, në lig pa. Dytë, që për po, me rend, po. Edhe tona henem në qatë lig, pe asaj lige që ky kryetari i klubit e kemë Elshoni e merr Besën. Do të thonë pi Besës tona na transferoj mu, Haxhin, Fitim Halitin, që shoh pak përmenet ai djalë, po, super sulmues më të mirë të kon. Edhe kon i far Halil Kaboshi, më thonë katër lojtar na shkum atje. Bes. Bes. Tona pe që sena, do Që tu janë nis, po, që tu janë nis Besa mu bo qaj ekipi që e ka lëndru gjithë qyteti. Shkum aty, Gent Hoxha këtë trener, e bënim një ekip ko gjatë mirë, edhe fillum ato sukseset. Në atë vit hupëm finale. A e lujs me këtë kur për me, që, e këna pas ekipin që me lujt sot Barcelona Leganes, o konë na me Kosovën e Prishtinës. Kosovën e Prishtinës të rapi lige, na të luftu me Prishtinën për kampion. E kena përkry sezonën nën kampion. Na mund Prishtina, kjo Kosova Prishtinë 0-1 na me autogol. A beson që në shto shku një muj dy, krejt lojtar në autobus rrugë na kthy të kojt. S'kena mujt mu kthjell burë, se na pas ekipën shumë të mirë. Po, Agjia s'ka pa lujt. Agjia s'ka pa lujt që atë lojë ka pas kartona. Kur sa rrej kartona ka pas, thuja na edhe hinëm të fitus. I gjithëm tonë flokët e kuqe, fitum na para se me isi, na konë shumë favorit. Na ka palon aja lojë me pasoja shumë të mëdha, po tana që ajo pasoja na kthilli, edhe kem shkëlqyt një 3 vjet kështu. Mens të Besa, do me thonë veç po dihet. Veç e kryut ekipën edhe janë nis prej 2004, do me thonë 2004-5, 2005-6 edhe 2006-7, 3 vite ku e fitut titullin radhazi, kupën, superkupën. Na fol pak për këtë dominimin Çfarë e ekipe u Besës, kon? çfarë ekipe. Për tjerë se se din, unë unë na vete kena na mbërri din, edhe Po, se për një me përveç tana Haxhis që e përmeni janë konë edhe Po, ka po, Kasapi, ka. Nalboni, Fisnik Fisnik Gashi, ka po Dukagjin Gashi, Dukagjin Benes Krasniqi, Do me ka thonë, pas lojtarë të në parë dhe Erdogan Brando. Brando, po. Iliris. Gjeraj. Gjeraj, e, Genci u hek. U hek Genci, shkoi Erdogan Celino aro. Edhe i morë dy për pa të marrë edhe Bekim Bakën, Po, ka i Trajneri Prizren Po, në që Prizren që është. Po. Edhe bënem një ekip mirë. Edhe na nuk më shumë e besu, tha, erdha, tha, Erdogan Celina, tha, na shkojmë në Turqi në përgatitje. Marrëm lo që ka bo filma, po kish ka shku të në kohë në Turqi, tu këqyr treninge, tu... Po, tu u shkollu. Edhe shkojmë na në Turqi, dy ditë e dy net me autobus. E di një që na ka po bërë Erdogan Celina, pej, mos më vetni edhe sa ka. Po, edhe sa më rrinë, se me larg. Gjatë shumë lehtë. E di që i kena flet një natë në Stamboll, jem nisë pet nesit, jem shku, kur jem shku aty që kam e pa. bo. Të në ato fusha, të në ato ekipe të ushtru për i herë. Vishin pa me të këshyrë, bo. 2004 të në ekipa parë, desa që shkon përgatitje në Turqie. Edhe shkojmë aty, ekipe të forta, se cila më a beson s'na fol kaskush në hotel, bu, s'na ngjishin, do edhe na injorojshin, se krejt një shartë vëgjën na si kinez. Edhe keshin, a, kështu në për lift, në për edhe të na menaxheri i hotelit morën iniciativë me bosh faljoje. Me bosh Miqësore, faljoje, organizore. miqësore, s'do ke kush me lujt me ne, edhe s'na ngjishin. Hinë për faqet klubit, lexo kush o Besa, kush o kështu ai menaxheri mor përgjegjësitë me aty me tha, veç luni tha, çka do që ndodh, thoni marr përgjegjësi. Tim na që thatë edhe ju shkëlqy. Diçka me shkëlqy. Po. Lojën e parë lojtë me do Gjerman, i mujt tem 4-1. 4-1 gol Dukagjin Gashi, une edhe Agjia 2. Kthehem hotel, krejt ato ekipet, o, njoftov, në anglisht me dur. Po, çfarë anglisht në atë vakt. A din dyqysh u njoftu me të na lypshin tjerat ekipe me lujt, me lujt, po të na në fund domethënë veç Rubin Kazanin apo mujt 2-1. Ekip në atë vakt e lujt në grupet Ligës Kampionëve. A veç televizor kur e kem pa edhe në librat bastorës. Edhe të na lujtë me ta, sy na mujtën 2-1, po kem pas ekip se cili më i mirë se tjetrin. Çto në gjeneratën e orë që na ki pas veç me shtime na nga, jo, pranim pasim. Se cili u kon më i mirë se tjetri. Thonë nuk kanë mungu sukseset. Në atë vit, domethënë vitin e parë në 2004-ën, e mbo kampion me Erdogan Celinën. Pastaj Erdogan Celina u hek, erdh Genc Hoxha, Genc Hoxha i ngjiketon, që kem punu edhe vitin 2003, para se me edhe ato vite kem shkëlqy, po Genci ka bo punë të madhe. Genci mit tana që ka pas disciplinë. Genc Hoxha nuk ka ditë më thonë bravo Mensur. Kry loja tjetra. Tjetra loja. Tjetra. Kur se harroj një rast. Agjici ka pa dek baba veç në vorrem i ka e pleje. Para ditën trening, në vorrem veç më shku. Veç vorrem, ka pas disiplinë të madhe, tjerë sa ka. Se unë e kam një shfarë bindje, mos më pa kot disiplinë e Genc Hoxhës, e po parën vjet kampion. Hajde dytin, ishim shubur. Po nuk lej, o bur nuk ka ditë kur më të lavdu. Oj, çu, çu, çu. U kry kjo lojë tjetër. Plus shoqënia rani këtë lojtar të dhe kishin lëshuar. Tane kishin lëshuar. Po ka ditë më ka ditë u kon Genci u kon respektueshëm shumë, sidomos u kon Cili titull u kon më vështirë me fitu ose cili o më jomli për këty në treve? I pari, Pa, sigurt. i pari, i I pari, pari. i pari, kur se arrej me Dukagjin Gashin, jemi shtrem në fushë të kajt, si thmija, si thmija, si thmija, burë, s'besojshim, burë. U konë që po thot ky i pari, i pari, konë 2004, dhe pa tem lojën vendimtare me 389, 389, konë ekip bombe, bollim konë ap, ata në konë tepër të mirë. Edhe ata Na kanë ku luajtur shumë lyshim me ta, ata Edhe lyshim më ata mirë pa se ka na në shumë Pejë. njëjtën sen edhe ata me Mitrovica Ali e Kanë kanë pas. pasur një 2-3 bullgari, kanë Po, pasur i vata, klas lojtar. po. Ata lyshim më mirë se na në Pejë, na lyshim më mirë se ta në Mitrovic. Mitrovic. Kështu u konë Gati gjithë. Gjithë, e gjithmonë kem bën lujt mirë me ta. Gjithmonë lujt mirë, që më thonë vitin e parë 2004-ën me 389 jem shty, më thonë mas parë ata dy, të dy vite të tjera që jem bo me Prishtinë. Në Prishtinë. Me Prishtinën u konë thikat i kem nxjerr të u konë, u konë, u konë Rivalitet i rivalitet madh. shumë i madh, shumë i madh, domethënë Besa Prishtina kanë arrit mi bë deri 12000 shikues. 12000 shikues, kurse arrit një lojë kur kem lujt ditën u konë, u pa dal afrim Murqiqi shpëndaj ke bileta në për shkolla, në shkolla pa dalë, pa mush stadioni full kishe, Gjilponi ku e që kanë kona e loja tjetër në 2007-ën, natën me reflektorë. Reflektorë. Kon po, ajo kon e keqe që u pa kryt 0-0. 0-0. Veç ajo kon, Veç ajo e keqe keqe. ajo kon. Po, se 0-0. Futbollit, po rivaliteti u kon e madh. s'keni Na me dash Prishtinë me me lujt lojë miqësore, shumë s'ka pas. Po, në Shumë. Ulqin e keni një rast që Në rast e s'keni- kem në Ulqin, një hotel jem kon, s'kishim e kon me lujt, As që jo. aty u shishim, nuk lujshim, u shik e gënë sogjë me kujtim shalja veke. Mare veç i pjesë ta lujt dhe ke s'ka der një rast, ke s'ka shans me lujt. Shans, u kon rivalitet. Shumë. Ata na pe 2015, 16 janë nisin veke Prishtina në pe, shkojshim na te lujshim Po, rivalitet. po. Na atë vakt shans ka pas, shans, që që që. Po, kur rivaliteti fortë, ashtu se tani kish hup. E, po, Ai e i kish hup, lufta, ai e e shija, shija, Mare e na kish kishim hup. lujt me Prishtinën ose këtu ose në Pej, ja nis keni mujt ditë përpara, Më më fol, fol më burr. herët, Vjen Prishtina, vjen Prishtina. Se Prishtina ka pasur gjeneratë mirë, ka pasur shumë lojtarë të fortë. Ka pas lojtar të fortë. U kon, do më dhëve su kon veç Prishtina, Trepça 89, tani u kon edhe Drita e mirë, u kon Besiona, Niko e Ka pas ka pas Liria, Vllaznimi, Liria, Vllaznimi, u Po, kon na, shumë mirë. na në qatë vakt kur jem bo 3 vjet kampion, e kem pas, më thonë, as kem pas ndim për kërkuj. Po. Më thonë, vish Besa, e ka pas që aty Vllaznimi dhe me ata që ishim kërsh. Po. Krejt ekipet Prishtina e ka pas ne. Po, dy a tri. 16 copa e ka pas Prishtina Kre, këtena. kre, ma. Do më thonë, shumica ka lufteshin edhe për Prishtinën. Po, kanë e, Ma na nal neve këtu gjithë qysh, a kupton, po, ke pas ekip të mirë. Unë jam krenar me atë ekip. Ajo met në histori të futbollit të Kosovës, se sidomos të Pejës, i mungon shumë njerëzve ajo ekip. Shumë, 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 shumë. Tika taka. Tika taka tani Barcelona tek ma vonë ja Te nisi. ma vonja ka nis 2008-9 me Guardiolën, po u kon një gjenerat, bur, u kon një gjenerat që unë po them i mshu top të got, na vi ke marrë, po se po na kesh diku. Luj Borë. Qa u bo me këta? E, lem Besën edhe shkon Vllaznim një go. Po, lë, më thonë, Vllaznimi boni kushtet e mira, mor e, ai Niki, Niki S. Niki S, e mor, Po, e edhe tjerën lojtar Gencin, shumë të mirë, e tjerën po, Gencin, po. E tjerën Gencin. Deri në fund Gencin e luftoni mor për titull atë. Xhiron e edhe kupën. Funit, atë para fundit kena hup me Prishtina, Me mor Prishtinë. Vështria, Vor 3-1. 3-1 na mor Vështria. Vështria na hup titullin, edhe marrim na kupën. Do të thonë s'pas të mo çka Po. më shpërla, që e na Po, shpërlaj po. po. kupa. E Genci na ka pa marrë 3-4 lojtar pi Besës. Kon unë Papuçi, unë Fisniki, Benis Krasniqi, Valmiri Gollmoni Bytyqi. Na ka pa marrë edhe kem pas një ekip të mirë, do të thonë më shty edhe në atë vakt me Prishtinën. Do thonë xhiron e para fundit, Prishtina na del përpara. E fitojmë kupën me Vllaznim. 389 e mujt Po, finale. finale. Unë e epi gol, e epi edhe Luiz Buçe, e fitojmë Buçe. 2-0, fitojmë. Po. Kështu që janë konë edhe Vllaznimi, konë edhe ajo histori Vllaznimi që më edhe atë kupë, Po, po, se Më shku në Gjakov të në festë. në festë, po. Në një qytet që jeton për futbollin. Shumë, e vërtet, unë në Vllaznim kum kalu mirë shumë. Këtë kush ka luar Vllaznim, se që ka Ja, kalu është e- mirë, se dojnë është qyre, është po, ambienti kur te dojnë jashtëzakonshëm. futbollin, Janë edhe janë njesh. janë do qytete në Kosovë që dojnë për shembull ki edhe Vushtrinë. Po. Kim Vllaznim është kënaqësi me luajt që për shembull ditë më të kënaq syni Liria Vllaznim. Po. Unë kisha rrugë kur po ata na ta shikoj. Shumë, e vërtet, Me po, çto e vjeta vërtet. kisha lënë çat Po, atmosferë. po. Po nda kupton në ndryshe. Po mirë kum kalu në Vllaznim, jam krenar me atë pjesë. E, Mens e përmene më herët që në vitin e parë e keni kur jeni bu kampion e keni pas trener Celinën. Ti e ke pas një raport bukur të mirë, po më duket me to. Po me Edhe- shumicën e po më duket edhe të ka haru shumë po, që po, po, bile para një loje Celina, po, Celina, yani e, sezonin e parë udhtoj ke Prizren Pej. Po sezon u po që Pej Prizren tash nuk Po, janë rrugë që po, shumë nuk janë, kon, po. bëjshe 2 orë e gjysmë shkon Prizren. Me ato rrugica. Edhe vendosi me nejnë këtu në Pej. Pej. Mor banesë aty me qira. Tërkën telefon. Ku je? Që, a je tu pushu? Po, jo më mu më thanë qytet je. Pasha Zotin si jam në qytet. Hajde Edhe dole. Po, merke, më shku me flejt, ai, me flejt në banes, para një Që mos lojë, me shumë dalë rëndësi, natën po, mu po, lodhë. E më ka do shumë Erdogan Celina, njëjtë edhe Genc Hoxha, po Genc Hoxha u kon ma i... Ma serioz, Ma ma. serioz, ma kësi se, po Erdogan Celina kur dalë në tabele me fol, Haxhia, Mensuri, dy nga gjenë gashi, kur orë për shumë me kallzu qysh, kur orë të une, Free. s'kam Ti e shumë me të din. fol, lyq ka dush, ko ka dush. Po. Jep që t'liri. Po. Me shumicën e tranera më ka dasht. Më ka dasht. Më thonë, pa lojtarin e mirë, kurse. E vërtet, e vërtet. Kum pas E raporte të vërtet. mira me krejt trener, me krejt, me Arbnorin kur u kon besë, me Arbnorin kem kalu mirë shumë. Edhe aty kem 2014-ën për një pikë s'bëm kampion. 66 Feronikeli, 65 na. Po, e vërtet. Vushtrria na hup titullin pe. Tani a e keni fitu Edhe ma kena- vonë kupën, Në 2016, Arbnorin? ma Po, vonë, ma dim. vonë, po. Jo, Arbnori se e pa dal. U pa dal, U po pa dal. Gani Sejdi, po kon Elshon Gani Sejdi, Po, e merr Gani- Astrit Imami, e Astrit merr. Imami e merr, po edhe kupën e fitoi me Llapin. Po, penal. kjo një, penalla me një, dalë, një histori s'muj pa e kallëzu me Arbnorin, e kem mbes 2014-ën, shkojshim na për titull, na dhe Feronikeli dyja. Edhe lushim me Drenicën ditën e gjumo në Bej. Po. Drenica ekip mirë, gjithë e ka pas. Gjithë i ka pas qartë ekipën. Me nxjerr si punë Bilbao, kanë nxjerr. Si Po, po, Bilbao, po, unë e them si si Bilbao, Bilbao. si Bilbao. Këti kanë pas si Me lojtarë. desh më shtrëngut kanë nxjerr punë, Po. si në Drenici diku. Ku do? Ave, po shkojmë na pe fol kur sarem kon në gjumo une, Arbnor Morina, Kastriot Rexha, Duga Gjingoshi edhe një s'po më kujtohet. E di që më Fati Karahoda. Kara Osati. e, Edhe shkojmë në Arbnorin ngat, tu desh me falë në gjithë. Po më tha, sot tha, kom punën në Pick. Kështu të mek do të me fitu. Po. Aty për s'fola në xhami, mo, hiç s'fola hiç. Aty më dhembur se Arbnori është shumë i dashur. Po. Është për mua është ndër trajnerë më të dashur që i afron ekipin është Arbnori. Edhe po shkojmë në stadion, e shesha u sy rreke, sy nxik e vani. Poshtë, poshtë, poshtë. Edhe ja nisi loja, si t'ja nisi loja, Drenica 0-1. Ja nisi mu, vish të më kujtu këtëna. Po. Su koncentrojsha në lojë. Po. Edhe më koni që si lojtari kur kur më desh me marr përgjegjësi, e ku marr ku Po. marr përgjegjësi, por Po, si jam po, tut normal, kurrish. po. Në qoftë se lavdimit ose tyt ku marr Po. premtim trener, sot Po. unë e marr mes pjesëve të marr telefonin ti çu tut. Po. Edhe veç ja shkruaj rresh lirë se unë ta kryj lojën. Po. Pashallah, ja marr s'ki rren, se ki dëshmitar, Po. vetë lirisht. Kthehem në pjesë dytë, si t'ja nis luaj dikun 49 50 në gol. 1-1. Po. Korner, centri unë e Kastrioti 2-1. Kryet loja, him dështore, tu gëzu ky Po. se nxik e vend. Tash lemër mos më gëzo kqyre telefonin. Kër kam marrë telefonin. Ti e budall, më ti ke të gjatë. Pa di çfarë përgjegjësi ti më Po. shkru mes pjesëve, Po, se është më kon po. shumë i sigurt burr. Po. Po kum pas vetë besim shumë, si lojtari më kun shumë kum pas vetë besim, burr. se Tash tu pi bjen mu lavdu. Jo, Po, jo, për çata jo, me na, fol. Na, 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 e dina, na, e dina çfarë lojtari e kanë edhe çka E ke kështu bërë. nuk kum ik përgjegjësive. Hiç, hiç, hiç. Ku marr përgjegjësi, vallai kur s'ma gjypi dikush topin u bëjsha nervoz. Më kishte, o gjuma, a po atë Jo, dikon ma shpinë, o gjuma burr, hiç më stani. Tani. Tash po më shefër. Po Alloj më shef. Vallai. S'ka që i gjatë. Jo ki gjeneratën e artë, po i kem Po. do ma vonë 2009, 2010 në bes. Po. Desh me gjytopën getet me çutë. Po. Po kalusen ato. Dikon do të më pas për me. Ti Po, po. ti ke bo karrierë edhe në Malzi. Do me thonë, atëherë futbolli në Malzi u kon shumë anal se na, do të me thonë. Po. Është shumë e vërtet, edhe në Shqipëri u kon shumë, edhe në Maqedoni, do me thonë, edhe pse na Kushtet janë konë ma të mira. Kushtet tani shumë ma të mira. Pi malit zi hec. hec, po, ke Hec, ka hec, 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 u po. kon, u kon treg, u kon atë kohë, Treg, me kon po. Vuçiniqi, Jovetiqi, Po. Çky Saviçi që luajnë Atletico Po. Madrid, dën krejt. Po, dolëm E me kampionatit vendas. Në ishë ku i shujt ke veç këtu mash Po. hecshim vlla. Dhe kanë pas edhe menaxherat budëshnës të ka pas emrat. Unë s'di as pi Shqipënis, as pi Malit Zi, ndoshta vetë Serbia ka mujt me kalu Malit Zi për mu shit lojtar. Po, shit lojtar. e Pi vërtet. Malit Zi hecshim shumë. Qysh shkove te Sutjeska? Kujtona atë kohë pak. Po, është ky Miftar Roma, trajneri, na thirri Miki, Po, mik. edhe më tha, me çunë së tjesta i ki 7 ditë deri në 10 ditë prova. Po. Pa çfarë prova, për mu, për po me të thon prova. Edhe po shkojmë, e tash vjen kjo historia që mu mërzia për si kvalitet, Po. për kvalitet, vallai më jap shansën në Barcelonë, më thon, hin ki teste, Po. kam pa çat vetbesim që mu i kalej. Po. Edhe po shkojmë në Malzi, po shkojmë Sotjesk, kurse rrekon si ditë e shtune. Tha, nesër, ata ishin fort përgatitoret, më thonë një bik edhe 12 ditë më nis kampionati atje. Po. Po do sa vonë unë ej. Shumë vonë. e. Shumë vonë. Edhe po shkoj aty, kurse rre treningi i parë shkon taktik. Drasa qëtu fusha, drasa para 6 majshit, mja hi ti në dras, më të këthy topi, me shitu. Po. A beson, as drasës më isha mja hi. Pi mërzis, Po. shtina në krynë, tash me nejt këtu, ti Po, kështu, alo po, pa po. bu kur Po, alo, pa, pa. Shumë, jam ko vallë për gurt më hollës merr malli. Jam për të shtëpisë, për gurt më hollës. Edhe as drasës nuk ja qillesha. Pa me pi me shisha i trajnerit, diçka dy që Po, ky e ka pru për Po. Ka pa dai. Po. Po. Se ky ka lyt, ky Miftar Rama ka lyt sutjes për po. Po. Dy shqiptarë që janë lyt histori të klubit është ky dhe unë. Po. I treti alo so, Alo, as so. vjen, s'ma më mendja se Po. është Është klub qytet pak dihet ma, që është, po, po, po. po. Edhe po shkojmë në hotel pi promjes, tha. Do më thonë që që kujtë trening, e shkum, tha, me ato fjalë, ti kështu, ti kështu, ti kështu, qa po menon, ku je, qa po menon, qa i ka, a për çka jarë, kallzon. Mm. Jem kon lojtar mangup. Lojtar mangup, thash, kur kem lojë miqësore. Loja miqësore ti kështu, kështu. Ja. Po thash kur kem lojë miqësore. I bike, si mas dy ditët mërkurën. Ja. Martët mërkurën, s'kujtohet Po. saktësisht. Me që Çelikin, pra më të lojë miqësore me Çelikin, që Sutjeska Çeliki kanë stadiumat kapën. Po. Kapën. Një tunel i don. Po. Edhe, tha, si më thonë, të martën, tha kem lojë miqësore, ajo derbi qytetit, 1000 a 2000 shikues janë konë lojë miqësore. Po. Ato ishin të përgatit për me hin ligë Çeliki, Po. Këta Këta tjerë. këta në ligë, po. në ligë pa. Edhe peshojmë tash tu shku në stadion loj, treneri po kalon çanena me kërën me miftojnë tu shku në kom, se kom pas pi hoteli ku kom nesë, kom pas 3-400 metra le. Po. Edhe në semafora, treneri ti ti po sfirat. A mund të tha, sona tërë se disha, po, Asi. serbisht, në Po, asi. Alazet që është farë zoti jam. Po. A mund të ky djali me lut me sfushuri fundit. Një tem, s'kom. Kur valju, po. Kur hiç hiç hiç. Po. Po kthehet ka unë, tash qysh folim ato serbisht, po kthehet ka unë shqip. A mos me lut me sfushuri fundit? Tash më s'kom lut kur. Po mundet. Pa marr miratimin tem hiç. Thash çka i the, tha, hajt folim, ka të shkojmë rrugës. Tha me lut, tha me sfushuri fundit. Thash më s'kom lut kur. Ne gom tha mu, tha, nesja, tha dhe luj thjesht. Po. Ish mos e muaj topin. Se në qatë rol që më konë, ku mujt Po, me muaj ne topin pasin, mas po, shpicës, po, ku ku lujt po. tonar, ku mujt. Tha një gomu, tha mos e muaj topin, hiç luj qysho mas thjeshti. Po. O pasha zotin, s'ki rren. Aty në Malësi, që të ekipo foli su tjeskë, se u konë edhe super fuqi, ku më konë, u konë ky Mogreni, Po. Budvës u konë, Po. ekip bombe. Edhe merrsha topin, këqyrk nej, gjuja nej. Aty në krejt kanë, sy, Ronaldinho Ja, aty, ne. gjujë kështu, gjujë kështu, me sfushuri fundi, Po. pa më do, veç i nishën, 3 metra, po, u, Po shna ka ardhe. Pasha, një zot s'ki ren, edhe më ndru dikun, lujta perfekt, burr. Dikun më ka ndru 80 minut, tash të ardhën e kështu, Po. të ardhën e kështu, edhe e kisha pas këtë miftarin, si me thonë Si tribina. për vallë. Shu plaka, një minut cional të ndru. Po. Ky pi atje në e gishë kështu, ja më i kështu. Tha, na, kur u kry loja, tha, veç që legojën. Po. Vish ki me fol për çmim. Tha Po. se janë tranu mas teje. O pasha Allah, ky ku më vë janë tranu mas teje, unë menoj sa thesha. Qysh të shumë ku më nejt këtu, a? Po. Alo. Ti mërzin kry. Kry. Amo Pagesat janë konë të mira atje. Malzi, Po. me part Malzi ku mbret troll, fill, trollin. Po. Ku ble kur sot e kam shtëpinë. Po. Shtëpinë e rrit, me part Malzi. Po. Ta na vjen koha të folim edhe për çelik. Po çelik, po ma vonë. Për çelik po në sutjes kum kalu mirë. kena Po në shku- sutjes Po e ke për ru, ti ke ti ku po e pa dhe ke dhënë gol. Po, ku më jap gol. U kon interesant, Dikshish. atëherë se gjithë e them këto, për ime janë pak lojtarë që kanë luajt në gara evropiane këtu në ekipet për rreth, domethënë Shqipëni, Maqedoni, edhe kur jap ke gol dikush na e bëjshëm si lajm kështu. Po, gjithë. Edhe ky pat bë gol i e pat kualifikues Po, po, ti, po. edhe shumë interesant. Ë, në thonë veç parën lojë kom pas drejt me lujt dytën ju në Bielorusi ata s'na kanë pas gjë. Se as pasosh, as pasosh, veç më vëshin këta. Ai në qaf na ke marrë të ke veç luje çto para. Se Po. nuk më shpot kontrata. Po. Shkum në kupë, e fa, unë e kryva Po, për po. i vjet. Po një vjet. Jep ekstra 3000 euro veç për dy lojë të Evropës me lujt. Po me lujt. Se mu s'ka doj kontrata, thash du më kthy vend tem. Po. Thash ashtu kështu s'kom drejt me lujt. Po atje, eh? O tha hajde vish njënën, vish në tonë që kishëm Mrena, po, po, Malzi. po, unë e pa ta thyj që të kesh në shka me et, Po. një skok, duel me kryën para, tak, edhe ma qitën shtu si një lloj gipci në dorë, Po. ta shekëm, haj tha se ta fashon diqysh doktori, tha vish marrë me luj gjithë qysh. Po. E lojën e parë, patëm fitun së tjes, kom Po. pa po në gol, lojën e dytë, ata në rrëzojnë atje. Po atje, po. Dhe më thonë, që kjo punë me sutjeskën. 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 Në sutjesk se masi ekipi i parë pe përmen mërzin, a është e vërtet që shpesh herë ke marrë taksi qaq shumë i mërzit, mu kthy pej Malit Zi, mrena I kum dite, pa pasënu taksistat. mrena dite Po. në pej. Pej, tamam pej, një këshish, dhe një këshish ka po 6 orë. Po. Hajde me gra pak ma ngup si taksi, si 5 orë, orë, po 5-6 nuk unë. Sigur. Standard. Ja vesha me trajner, bo jo mërzit, thësha mos ty pi meje me lujt mirë. Qa po menon, theke? Thësha, bëne për nesër para dite, vitë shkoj të flejnë shpi, vitë Po, po t'i po. vona edhe vi opet. Po. Kur sa rroj më shë taksist, me Po. 250-300 euro, po në pikëzimi Po. që gjysh edhe i 50 që Po. kështu, ekstra. Visha, flejsha, kur sa rroj kun ky autobusi që vike pi Prizrenit, Vektori, vike Po. pi, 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 në Podgoricë, pi Podgoricë, të na vazhdoj kaj, po pi Podgoricë u duke me, Po. me taksi Me ose me taksi. autobus, Po. më thonë, vish marrë me flejt, kum pa taksi ekstra, vish, vish me bo, vish me bo Zoomin nonën e shpe, babën, po. vllazit mi përqaf, edhe mu kthy. Jem kon tip që mërzit shumë, mo, shumë, shumë s'ma pa bo mërzit. Edhe zhdrella, Zoti edhe dikush shakon. zhdrella, edhe zhdrella ka pas qëta. O, unë ku mërzin, o, zdibur, merë pejën, po peja, zhvendosi, bire Londrën pej, thëmë thema që ato që Ai ke. si ti kallzoj këta tu shku dha në aeroplan, dha unë e kojsha, tha, tu shku. Dha. Ai, As të desha po më pranojnë ata, jo dha unë e Opet, koj. opet, u ambientova me e, ambient kur shkova në Çelik. Po. Si janë isa me Po, njoft ne. njerëz të. Po. Po, tani të kanë njoftë si lojtar edhe lojtar të kanë njoftë Su kej. tjes ku më kon. Me zjet marr falçra. Po se s'ke ditë as gjuha as kur gjë. 22. Po ta kallzoj që rast me sutjes. E kom pas si që sho RTK-ja, ajo kon RTV një Po, sa je- më e gora, po, ajo po. që të ke vish një lojë të martën ose të mërkurën një në Ligë Kampionëve. Po. Dy si çit, ke thonë Po, të martën të po. mërkurën. Unë e kisha çky që e ka pranoj kafiqin poshtë, pa tërë se në s'kom ditë kush o ky. Po. Me sutjeskën tonë uh, ish buka deri në 10. Me hongën në hotel. Po. Ata a mos ta, unë s'kam çka me më Po. këtu, ju kom tu gjithë mishit, Po. The, Po, gjithë no. ju qatë e kom pas, vlla. Fobi, që ashtu Po, mu po. ka dok si ins... Që më thonë, burë, s'kom mujt me... Po. E, edhe, po shkoj aty, thash, hajt me s'po ha bukë keq. Po. Shkova me këqy luajnë kafe, shkur se rre luaj ke Chelsea. Chelsea me dikon luaj ke Ligë Kampion, vu vu kthejnë, ha. Kuzhina më shel në hotel në gjithë në net, të më kap unja, qash Po. më kap. Knena to të shabur, s'desha Po. qysh me lyp Po, buk. po. Mar thash, më duket i kum pa në dikush të qitë palacinka. Ja. A di më ko. Dalën, s'kom di gjonja, 10 polis, njësi speciale, ma të voglin, njësi speciale, ma të 2 metra. Krejti ka, Në dhaj. Po se edhe ata edhe si popull të gatin Ah. krejt, po. e thënë bark. E shona bo. Ti, pa ja këtu. Ah, më këputën kom. Gjuhë s'dish, ha? Po, ata të më gjuhë, mu, Jo. mirë shumë, se njësia speciale gjithë vikend lujnë. Loj, po. Gjithë vikend lujnë. E, njoni, mo, tash s'mujta me vetë, s'ma e ke kush bi meme që zëkon shqiptar, ja i ulqinit, ja i diko Po. se, fol ke ka pak, ku po shkan? Thash, vëllai dole shtë, shtë, dha. Qa bën ti? Ka të më provoku. Po. Thash, Qështë të qështë luj futboll. Ja, tha, ti të lumë futboll, tha, dhe në shumë mirë, tha, po, për krejt që tymve, tha, kujnë do më jep ndresën. O, thash ndresën jep, kuj duj, kështë fëtoni me më rreth, ajo më është pas rreth, djel që aty më foto me ta, Po. po, nuk unë, nuk unë, po shumë më kanë respektu atje, tepër, tepër më kanë E qysh ndodhi me shku në Çelik? Po në Çelik që ky pronari, unë financiarisht u kon Shumë i fortë. shumë Po. E pa të bëj ekipën shumë të me fortë. Milo Gjukanoviqin, Po. Po. kon si me pi gotë Po, me po. ton kohën me ta. Edhe ai kish pani në Sutjes, në atë vend Sutjes ky kish pep diçka pare, po Po. jo Po, ko diçka veç jep, sponsor. Veç sponsor i po. thjesht. Bra, veç sponsor edhe kur e merr ky ky Çelikin, i ka hi dështores me bagera. Ja, ka krejt mi me hek se këtu ka se hire. I ka thonë pa prova ta popat me stërpik. Si mi hek këtu krejt e ka pa marr edhe shkon aty Sutjes ke thot me ma prua djalin, sa s'ma ka ditë emrin. Po. Me ma prua djalin që ka pas snajperkën në kom. Asistus, Po. a din me Po. kësi sene, ma ma prua ato. Edhe thirin që të ma miftaron, më thojnë, Mensuri që ato bo, thot, vëllai, qështu më besë është, thot, qështu qështu, thot, me marrë me lujt për dikon, thot, për pare, nuk ka problem, ishte ta qel gojën. Po. Shkojnë atje, edhe shisha që që ky kafiq, a din që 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 je ko ma herët, po. E, ai pronari që ky ma bëj këtë, as po të kujtona hish, tha, Thash, vallai jo, se Po. Tha ti kur ke lujnë së tjeta, ke orë që në kafiq temin. Edhe ai kafiqi kur sa ka pas emrin Tani. Tani, e këto e Tani dhe kishin- ndresa keni pas më vonë. Tani, po, kështu çfarë do më thonë ky, se ky u kon shumë i natgjor. Kthej mbi emrin. Po pra, tani Inat. i nat. Ha. Qyr ti ku i ka. Tha shtu i orë, tha tën kohën, tha edhe unë të kom lyp ty. Thash, por më ki lyp mu, tha po edhe një mbrojtës më vynë. E unë pa marrë papuqin. Po. Papuqin, po, papuqin e kthyn mas jave. Më thonë, burr, parët i morë, po s'ju pëlqej, burr, ai se kish Po. problem për parën. Doshti, kthen një herë i ka pa thonë, mi kthen, Po. papuqi jo, unë e kom bo kontrat, ose ka pa lyp më mja kthy hiq. Edhe papuqin e kthejnë edhe mesun e vet. E merr një mbrojtës në vend papu që reprezentacion të Bosnjës së lujtaj. Unë po thom, po, ky po se ka pas probleme. Mu më shma ka bo sapi, do në di që ka qel çantën pe derushkën dhe ka nxjerr 500, të merr sa dush, le sa dush. Po. Ja, tha shumë pe lypi veç hakin tem, po. Qito qito, edhe ka pa bo ekip bombe. Amo, kur t'jep ke që të fare dhe ke suksesi. Po, po. E sa rrej luajnë e parë, luajnë e parë na nis me shku me luajnë Podgoricë me Komin. Është një ekip pa po, kom, po, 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 Podgoricë. E na nis jepi trenerit parë. Me vetë premia. Po, tha premia ti doni, po tha ka dalë të shima, po fitoj, ma jo mërë, tha ti me fitu gjithë qysh, tha ma i daj premia. Po shfa presioni, po, e që ta po thonë, kom pas zhig me lytë, po. shlirë. Po. Edhe me Çelikën i bashku në kupo. Po. E tha, kem pa fitu kupën e Malit Zi, po. hin ligë. Po. Që kjo është me Mal Zi. Jo, edhe me, me këtë presidentin e ki edhe një histori me helikopter. Po, a, ka do, po, ka do shumë ai. Do s'kum desh me bot madhe, po ma kam pa bot madhe shokt. A, po. Shok, po, ka pas, ai çka s'ka pas, e ka. Sa është qështu Albi madh komplet, po. e ka pas shtëpinë me oborr. Edhe nuk di ku më hin në oborr tina, më duket veç krokodil s'ka pas. Çka të dush, ti krejt shtazve. Edhe po shkojmë të shëtinë për shtëpi, ti po shkojmë si shkolla në për podrum poshtë, poshtë ping pong, biliard, edhe një sef, sa që pe, që kjo. Po. Tha jepja kodin që asaj, tha dhe qele. Thash jo, bre, po merr me tha qele. Kodi, si me thonë, 1, 2, 3, 4, pesillën atë rrotën, po, ngrej. Mashallah, e fti edhe, kishë është farë fistoni pembe, ish farë krejt 500 shët pa lumë. Krejt pare. Krejt pare. Tha, merr sa dush, le sa dush. Thash jo, për burë më në si, thash veç hakin të më që ata lyp jam atë për të shlirë. Më thonë ai ndoshta dhe më ka provoku, po. çfarë po dikur më deshti, po. edhe kish pa ditën su thjesht që jam trim burë. Po, S'mush më mtut burë, po, po. shku me lytin atë mas pavarësisë Kosovës në 2009 po, shumë shku su thjesht. Po. Po ata bile Thjesht ka pas ndoshta shikues tem që i ka shajt. Po, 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 të shqiptarin, po, po, po. Edhe Sa ta nejtën hala dhe i vunë si me Serbi, A ja nisi, ja nisi me marrë gjithë, gjithë ka mas, mas vetin. Po. Edhe që kom pas një që edhe sot e kam, mu burekat mi kona shumë. Po. Burekin e kam kështu, si do mos që aty një kështu që më kondo asi ignoranca, po. i bojshin bureka, dhe. Po e kisha gjithë shka në hotel, jo thësha burek do më shku mo. Edhe tani ja nisi ky me më thirë mu burek, i burek, i burek. Pej Podgoricë mbi ke burek. Pej po, bodyguardat ma bishin burekin, tap, tap. Kjo dhe, Esti marrë mas me, ka shkoj shë burbona si antar i familjes tina, të në dikur, ja nisa burë të shpis, u bënën marak, si po. nishin, jo men, si kështu me po. helikopter, jo po shkon kena, hmm. se ka pas hotelat vetë në Budë. Po. Kisha treningin 3, 11 isha të po. pi kafe me të, dhe ka dhe të shkojmë në Budë, thëshë, o, vonona për trening, po. vonosh për trening, tërke pilotin. Bënë gati helikopterin, shkojmë vish për mu kthy Mensurin trening. U pasha, nisha veten, siklet, burr, po, po në stadion, elitarët aty, a din burr, po. s'do shon me koni privilegjum po, pi, pi, pi tën aty po. Po, jam nisi me lutë në Barcelonë. Jam konë, ka do tepër, burr. Edhe kur kur i unë i komik, po. i komik tëna, kur u krye vazhdova kontratën e çova Fitim Kasapin, Dhe ja propozova, thash merre qëto vend temin, jo vish ti ki marrë, o thash ku u martu. Da. Se unë jam martu në 2012-ën. Po. Jam martu 2012-ën, mi ka çu paret për Kasapin, sa shkon darsma, që edhe paret për një vjet, vish le të vjen. Ja, ja mu ka kry gjithë shka, nuk më ke me besu, po ishte ke trenera që po. pas su tjesë, ke krejt me më thirë, ja, se, po, një vjet larg, mu mu do po. ke... Po, ja, ja, po, kum pas histori të mirë me to, ala, Tash po më duket, mos gabofsha, që kom një do sena që u radhën në burg. Po, po se ja ka nis mi mi mbledh ata që u kon si përgjithësi Gjukanoviqin janë të mbledh. Po, të mbledh i pushtetit, po. Bravo, bravo, e kom kalu mirë, po mu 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 ka dash tepër, po, tepër më ka dash tepër. Gjatë asaj periudhe ti e kon edhe pjesë e Kosovës, në ato tubime, në ato pak lojë që i lujshëm në atë kohë, edhe pse ka pas shumë lojtar kualitativ, po gjyna që Qysh me thonë, loj ka pas pak. Qysh e kujton atë kohë tubimet ato? Po, parin tubim që më bo me kumtore, kun 20-19 vjetë, si se kom pas. Po. 19, 20, e di s'kom pas ma shumë, unë edhe Fisnik Gashi t'thirrun pi Besës. Besës, po. Po, pi. Kur se harroj, Bilbil Sokoli u kon trener, për qëto nuk muj m'ja mohu, më ka pa, po. si lojtar të armës. Po. Muj m'ja mohu. U bom aty, e shish, Ismet Munishin. Krejt burë gjenerat, Faruk Statovci, Kushtrim Munishi, krejt burë që krejt, unë ai shumë ka pëlqy si lojtar në dritë Lyke Shpëtim Hasani. Hasani ke dy ka Shumë pëlqyer, lojtar i shumë i mirë. fortë. Krejt na qëtar mbledhën o si thmi, burë, më do ke Po. vetja di burë që Po, me këta. si me këta. Edhe kurse are kem lujt me shqiptarët e Maqedonisë. Po. Luj, kena pa mujt. 5 njerëz, di se kena pa mujt. Qëtu stadion Prishtinës, ulna unë në mbonk. Qëtu që mbonk. Tash dy ekipa parë më nxjerr në rezervë. Po. U, e, si ma e ri u vesha shpejt atë me dal me kqyr. Tu nxej ata, vjen edhe bilbyli ulet. Tjetër kush u merr ke me nxej me kun. Po. Vjen soxha Po, kun dim ndinj si. sa po. Edhe po ulet ty, dha. Qysh fol bilbyli, dha. Zga po marrit menën. Pa fol kur që hiç. Po. Je i ri, kjo ndres ka privilegj, ja nisi e marr. Tha, mos ga po, tha, tepër shansa me lujt, tha, me ep maksimumin. Pa qëtinja gjysore, po kur sa rrojmë, tha, majnë men, tha, pa tam që Kosova ka me fol për ty. Po. Vish vazhdo qështu, më thonë, 19 vjet, i zes kam Normal, pas më po, shumë, po. që ajo kone e parta na. Kom lujt për Kosovë, kom lujt vazhdimisht, do më thonë, të vish kom konë sutjesk, Po. s'kom mujt më ardhë. Po se atëherë jo kon- kon jashtë orarit, Jashtë luhet orarit, që zakonisht bravo, po. Që kjo u konë që për shembull i thesha sutjes, po të po ku vëlla, Ku këtu si s'po nas kon, pranu mas kur gjë, po as nuk është datë e Mashallah, FIFA-s. duke mi thon Fadilit nuk pëlqoj se Fadili e kon atëherë. Po. Ja për shoh, President, po. Axha Fadil Pasha zotin nuk pëlqoj. O the kem kem shku në Zvicër ose kem Po. pa më kët. Po. Po, si po thotë orarin ata ta kqyrshin, Po. që më kon the kjo edhe na lujm. Po. Po na atëherë Kosova si. Na veç kon e gjashëm kur po kemi lu me neve diku. Një herë e di që na kon me Kalmarin me lujt. Kalmarin, po. Kalmarin ka pa mujt 2-1, Genc Hoxha u pa Po. trener se palshu. Sikur pa kon kryesor ka palshu Edmondi. Edmondi. Rugova tani mor Gencin i lujt, tani u bë më rremi, tani. Po. Po mirë, kom kalu në kombëtare, kom lujt, është ndresë e rëndë është. A po. Valla është Ndryshe kënaqësi, emocion. a? Valla është kënaqësi. bur. Kur e vesh ndreshën e Kosovës, e din. E në tubime Krejt qysh i kaleshe kishe. me këta që i përmene me me Ismetin me. Po e mirë Ismeti, edhe Ismeti ka pa talentin tem shumë të ri. Jam konë një turnir në Prishtinë kur sa rroj mas lufte, Ismeti ka pa organizu. Po. Që Ismeti me shfaj trake, këtu lyke, flokët e gata. Po. Organizoj turnirin, shkova unë me Agjin, me qita Astrit Imomin, Po. trener, po Trener. ky mbrojke. Edhe kur sa rroj në orë do të Prishtinës me lut, as- nuk i Po. gjesha burr, sponzora Astriti pa gjetë. Po. Edhe tha më shku me lut për tha. U kon turneri i madh, u kon. Ismetja pa të organizu, u kon në finalja, u kon RTK Live, Po. finalja. Po. Finale hupim na. Po në gjysë finale, kur krym gjysë finalen, Ismeti tha, me këta sponsor tha, keni që me flet, stis, kujtohet si në hotel, si në karantinë për nesin Po. finale. Edhe Pethir Haxhini, u kon edhe Burim Dumniki, Pethir tha me dal me pi kafe Ismeti. Atër, se Po se ke njohur. Po. Edhe tha, qërë ti djalosh, tha, e morë se morë e parin vend, tha ti ki më shpall lojtari më i mirë në turner. Ismeti më tha, Po. po pa lut finalja. Po. Po tha kush do që ta merr finalen? Ja jo ja ta, tha ti ki më shpall lojtari më i Më i mirë. mirë. A baba tha ti s'ka ke normal. Që s'po do të thonë, i rium kon shumë. Dhe ka po. E, ka vret, Ka po. a din, janë do trenera vallon si të shohin e din çka Jo, kanë ty. po. E janë do trenera ta bojnë rrafsh. Luni që shu kum thon pa na thon kur. Jo. Ti ti kryesia Po, më. po, po. Luni që shu thash. Që shu- Çka na tha valla për gjë s'na tha. Mens mas kësaj karriere, do të thonë bukur gjatë e të suksesshme me Besën e me ekipet e Malit Zi e Vllaznimin në atë kohë të fortë e Kosovës. Ke lu tani këto vitet e fundit të karrierës edhe në ekipe, po them kushtimisht pak ma të Ma të vogla vogla, ose ma po, të dobta. Po. Duke lu për Dugagjinin, Istogin, Feniksin, Lugun e Baranit, Dardani. Rilin, Po, ne, Dardani. i Qysh është me lu deri në 40 vjet, se Është, unë i kom thy dhe ligjet e futbollit. Po. Unë shku një kohë kom luajtur edhe futsal. Pi Po. futsalli, më kthy kjo opet futboll të madh. Kjo është aty se kur shkosh për një Po. fushë 100 metra, në 30 ti 30. shkon tu dhe me la. Po që unë e kom zgat çik aq shumë karrierën është fal Fisnik Gashit, cili ka besuar mu të kohën. Po. Ja bësh office, po, në 2006, 2007, më office, jo edhe ke. Ku të shkoj Edhe në trener pak, ti ke marrë mas meje. Po. Edhe më thonë, nuk e kum zhgënjy. Pasha zotin që që tash në besë që i kem. Po, 6 bash. muaj ditë, një trening më unë se unë pas. 6 muaj ditë, një trening më ote, kjo po shoh kur dush. Zgjedhë një ditë javës, po shoh, po kum pas qasi mentaliteti e burr. Po. Po, stërvitje, kem arrit ma i suksesin ma i në rilindje, ne kem shtin histori. Po, li. Histori kem shtin ligë burr. Tara me besën kem pas një kohë sukses me Po, Fisin. me Fisin. Po. Fisi tani është edhe është një trener për mendimin tim është i sardhmes. Po. Është një djalë i fjalës, është një djalë punëtor, është një djalë që nuk i hin hak kërkuj. Ta garantoj që një me konë që aty mi thonë dikush që ky lun më mirë se Menci, ka potencial, u konë gjendje me shti 16 vjet para Mencit, veç që ka besuar to. Po, normal. Trive shumë ja vep shansën. Më thonë kom kalu mirë me Fisin, ka do që më konë bashkë kem kalu mirë. Do më thonë ty shok që i kom më të mirë, 25 vjet që kem marrë marrëdhënie, si kem futboll, si s'kem mos Fisnik Goshi edhe Gjizeka. Po. E në cilën për këtyne klubeve që i përmena ke kalu pak ma mirë? Për këtyne... Tymve, Dukagjini luan Super League tash. A tash në këtë në Dukagjin, ndryshe. po, në Dukagjin më ka para 6 muaj me luajt. Po. Ky më ka pa thirr shumë, Fitim Aliti. Po, sa e pas shku në atë kohë, edhe Aty. O, veç hale, bro. O, vish me të pas që tu. O, burr, nuk jam interesu më thu. Lem shtu në pej, shtu 5 km, 10 boll janë. Jo, vish marrë, ku më pa kalu mirë edhe në klin. Kur sa rrej, më ka pa prit mirë ky Fabian Veseli. Fabian, që- Fabian. Pa, pa, pa. Kur që më ka thonë cent të më cent. Që më ka dalë. Klin ku më kalu mirë, ku më kalu mirë në Deçan. Po. Në Deçan, po, po, Nikodë, ku në Erdogan Celini bashkë. Po, Po, ku në të- Deçan. po. Zia i kujtohet ka palut me Vushtrinë barazh. Barazh, Unë po, veç e moj sezon men. parë, Po, e moj sezon men. 2, na, Që hupin e dy mor një. e mor Play for Vini besën. Po, po, Play e for moj Vini men, pat po, marr që besën, e na u kthej kthym ekipën besë, pak. Bravo, kthej ekipën, pedishe kreti. Po. S'po fol vend Po, tani. e, e, moj men. Edhe u kthym na, edhe Celina pat nejtë. Po pa të mirë, Deçani ka pas dhe lojtar të mirë. Bravo, kon Mark Milica, Mark kon do- Milica, i mos u kon edhe ky i Gjakovës që ishte edhe ke faull, edhe i Gashi. Atë dhe Gashi, Daci bra, u kon bra, Solim, u kon, e bra, ka pas një Daci ekip u kon mirë. Shumë, u kon Agron Caca, u kon, Caca, kanë po, pas ekipën e mirë. Po. Edhe ata hupin në barazh. Barazh 2-1, Vështri, Ismeti, Miloti janë kon. Bra, Ismeti, Miloti. U lum Gilan. Gilan, Shiu. unë, Shi, po, dhe po, ju, jam kon lojë. Mirë kum kalu në Deçan, mirë kum kalu. Krejt në ekipe çap i thushtin. Po. Po Që që ata ata edhe besoj ke... që më kanë ka herë po kallzisha që po po menti, jo. Që ata edhe ke zgatë, se si të kalon mirë edhe... Vallon po. Po, Vallon, shkon me ti shoqëni, unë jam me, kon edhe me një- futboll. Me. Një djalosh jam kon i mirë për atmosferë, po. One, Po, on për na, na atmosferën, kena po. gju fjalë shumë të mira për ty edhe për lojtarë që janë kon ma të ri edhe kanë kalu te Besa, ne. Do të thonë janë kon kategori të reja, edhe kanë thonë që Mensi është ai që na ka prit mas mirë të gjithmonë edhe kur nuk ja kena poni nervoz, edhe na ka motivu me vazhdu me futboll. Po, Gjithë i kum për krah të tri, domethënë të mbes, na kena pas zakon ekipa e parë, Genc Hoxha ka pas të mërkurë me lut me junior. I ka Mira. pëlqy 5-6 lojtarë juniorëve, i ka marrë në ekip parë. Po. Edhe unë tonë në qytet ku i shisha trenerat juniorëve më që vish në tymër s'o kanë kohën. jo mos ma merr topin, jo kështu, jo, kështu tha. E men si po thojnë pa Po, fjalë. po. Ja i kum për krah tri gjë, sa mund ka për krah dikush. Po. Po, Mund ka normal. për krah dikush, ku nuk je mos mirë njës, as nuk të kthehet. Qartë. Kështu që më vjen mirë që Ja, këta po. rrit alo kanë mendim të mirë. E në vitet e fundit po shumë shumë pak talenta pe. Tash është pak e çuditshme se Besa në qatë kohë që folëm më herët e ka dominu futbollin. Jo veç 3 vjet që u bë kampion, se edhe para se më bë, e, se kom gjykon shumë e mirë kupën në kampion, edhe masi edhe mas edhe në vitin masi i keni fitu tre, jeni kon mirë bajagi në periudhë, 2009, edhe pse ja keni vajtë, nisur jo me livrit, Qartë. me shku nëpër klube në Albani del bën karrierë jashtë, këtë ka pak. Qartë. Po pse këto 10 vjet e fundit po shumë shumë pak lojtar pe janë. Do të thonë përveç se Besa masi u privatizuan atë kohë, e dim që shkoi puna klubi në borxhe të mëdha, o do të më ndryshu emrin e sen, e tash i kena dy Besa. Pse Peja nuk po mund me kriju një ekip që shukon simbol më herët. Do të thonë, këtë e përmendën është ta Pejën basket, po Besa e futbollit është larg klubi, veç i poni gjudës është më i mirë. Bra, bra. Klubi i dytë simbol në qytetin e Pejës është Besa. Do të thonë edhe futbolli, pse po mungojnë talentat e futbollit? Që kjo për besën që i folëm të tash kjo origjinali o shumë. Po, po shumë. Ka pa marrë shkyll Kolloshi. Po, Kolloshi. që Ka posta i planin, Po, thosha zot zgate. po. Me autobus trening, hotel, e ka pa marrë një hotel për 5 vjet me qira me Po, nejt. me Lojtarët nejt aty kje ton kohën, i boni shkollat e futbollit, borxhi lojti shumë, thash lule drit, çtu Po. pas ka më kon e ardhmja. Po. Ajo shukret ka pas donatorë aty që kanë thirrë në telefon me ble klubin, si jau ka qelë telefonin heq. Po tash i ki 5-6 shkolla Po. në Pej, deri në 17 vjet, u 13, u 15, u Po, 16, që u lujnë. 17. Si pe kryne 17 vjet e gjysë, pi bëne Nuk s'po ka ka- ku shkon mo. Po. Kjo besa që ju kriju që tash kjo s'ka as junior, Po. as kur gjë shkolla, menon mi bo pejt vitit tash. Tash, po. Edhe po dëshprohen, se ai si pi bën 17 vjet e gjysë, po ka ku shkon. Po. Rilindja të bën ekipin me në liga ato se këshyr. Po, normal. Apo kupton, është që kjo që e në atë vakt, në atë vakt besës kur delshin ka 50-60 junior, delshin për Po, herë. bre. po. Delshin kon kënaqësimi po dhe të ushtru. Me mrin ekip po Tani Besës, mrrin sigur ekip, t'je po, kon, Po, sigur t'je juniorët kon e lojtar i mirë. Besës Tani kanë mojt edhe ekipet me rrethin, jo pak Rrethin një qartë, stog bravo. janë Vishim shaun rilindje, ekip janë- parë, që s'mushin të na, i çoj ke Genci u hazoj këtë. Jo kjo ekipa në Vitomiris, kështu e pasën. Behari, Behari, u kon. Behari, po më Shumë interesante. Shkojshin në Deçan, shkojshin. Deçan. Deçan, një stog, Apo tash do të s'ki thonë burr, nuk i rrethinin ku e kqyrti kanë- as trit mo. Ti, s'te jep kërkush ti shanse me 16 vjet e gjysmë me të shti në rilindje me lut me in ligë. Po. Ja, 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 A e ka dhezë Mensurin në Shqiponjë dhe problem. Problem, problem. Problem. Me Mensur, do me thonë, gjatë saj kohe, Peja i ka qitë dy sulmus shumë të fort. Do me thonë, Haxhi Zekën e përmenëm disa herë, po është edhe Fatos Beqiraj, që pa kalu në Pejë, do me thonë, shkojnë në Mal t'Zi. Nuk më ka ra hiq, me lujt jo, nuk më ka ra, se të më thonë. Nuk ka ra. Ai kur u konë besën, Po si lojtare një, Po, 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 o si djali është, po. ku jeton, e cili, këtë di. cili ka atributet më të mira, Po, që- që mujt me na folja një krahasim me na bo. Për shembull, Fatosi neve po për ne- me sushurë na ka pëlqyer Albani gjithë. Po. Po, për elegancën, për Po. po. shumë lojtar interesant. I thjesht, top, Po, i po, thjesht, tap, po, po, po. po. Fatosi ka pas ato fizikun. Po. Jo, me tash ti krahin e kom problem, tana me ja marr topin. Po si lojtar, Haxhi jo kategori tjetër. Alfa. Ajo është për mu. Po. Po, është dikush ka tjetër respekt Po, për po. Fatosin, ka arrit në kulm, ka lujt, Po. ka lujt, ka jep gol Real Madridit. Që Po. nuk o kollaj, Po, Normal. me Dinamo. mi krahasu kështu, mi bo tash mi kthy 2 20 vjet. Haxhi jo kategori, për Haxhin as Malzis kom po. Po. As Malzis kom po Haxhin. Haxhin edhe në atë vakt edhe fëmija në shkollë fillore folshin Haxhi, Haxhi, Po. Haxhi. Kon lojtar. Super lojtar. Klasë edhe me i tanë ato është edhe djalash. Po. Është edhe djali i mirë shumë. Nat kohë ka pas sulmues të jashtëzakonshëm në futbollin e Kosovës. Unë për shembull në futboll të sodit. Po. Krahasoj i marr atë temën që Sot shikon, që s'kem e bëj sul- krahasimi. Po, Sot s'kem sulmues hiç, në. Ki ju sulmues No, në s'ka hiç gjë. 15 Ka 5 golla i ka. E, 15 16 golla shpallet, golla shënues, Po, më i mirë i vitit. po, 15 16 i kum pasun. po. 35 40 Haxhia u shtyke Po. me Brahim Vojvodin, Vojvoda ka 30, Munishi Gjevdet 30. Lumnica, Lumnica. atë këta janë konë lojtarë mëne. Po shat zotin kanë konë tu tu knaq ke syni mi pa bo. Sheremeti Supi. Sheremeti. Shemë të zëvë, David golla. Qitë min men pak se Elvis Osmani, Elvis Osmani, po, super. Mim Baliqi me sfushor po. shpëtimi, mbrojtëse, kon gjeneratë shkëlqyeshme. pas. po. Valla, vërtet. gjuna ata sot si si marrin këto para. Gjuna. Sot po marrin fare shumë. Qysh e sheni me qit futbollin sot? Superligën. Tash pe shohim një vit që ky tash po konsiderohet që viti i dritës. Ndoshta më shumë për gabimet që i kanë bërë këto të tjerat, edhe pse drita është realisht ekipa ma e Kompletuar. kompletume, Po. po Ballkani nuk arriti me ndru gjeneratën masi i hekën gjithë ata lojtar, po besoj që zavendësimet nuk i bojnë adekuat. Po shihet që po qysh pe sheh ti kështu në përgjithësi, kur te sheh që ma shtirë është me met ligë si vjet se me dalë në Evropë për të më nesh. Ose kur të sheh Dritë, që ekipi dritës e i Ballkanit si vjet kish luftu për mbijetesë në Jo, kohën e që po ta marrën gjeneratën e ardhë, gjeneratën e ardhë. Momentalisht që është në Gjilan që u konë edhe në Ballkan, e foli shpesh edhe me të, edhe ai ma bën ju një të pas krahasueshëm. Armend Thaçi kish më lut Po. gjeneratën. Po. Për mendimin tim mbrojtësi më i miri, Po. tash edhe ai ka bërë do vjet, po është për mua lojtar klas. Po. A në gjeneratën e artë ish hiq aty me neve, kërdi kishin bo, edhe ai vetë na ka bo, edhe ju t'ishit konë që të vakt na që ishin Ballkani, Po. ju kishit bo kërdi. Po. Kem pas një gjenerat mirë. Po Superligën mas shumë të qem të këshyr, po non kur po në live jam të këshyr dritën. Po. Po më pëlqen drita, ka një lojtë mirë, ka lojtar më, po Ballkani të në kohën po shet lojtar. Ti kur shet lojtar, e merr nuk e merr çat nivel çfarë e kish shit, Po. shkon normal që shkon të ra. Po për kësi është të më çudit llapi, kum prit pi llapit më shumë. Patatina këndon e merr çdo vjet. Po. Po. Neve çdo treve me kon lojtar klas na merr vitin tjetër, llapet lufto vish për kup, Po. diqysh Do. me ndryshu diçka. me Prishtina? ndryshu. Prishtina, pff, kem lut me Besën, që tash luajmë të me Po, Prishtinën para se po. me nis kampionati. Mirë, ka ekip mirë, ka Do ekip lojtar mirë interesant, Prishtina, talentuar. interesant. Taj Krasniqi lojtar i mirë shumë. Po Alvini. Po. A që ta pëlqej ty që ti Pa, janë pa, pa. teknik Po, edhe se Edhe e kom marrë me pas gjë. ato mund një lojtar që s'hin dikon me kalu një për një se kom gjë lojtar. Po, ai e Ja, ka po, që ta është mu pet kum- petrollëve që Është e tash është vërtet. Që ata, mu Edhe- kum kanë ardhur dy, kum thonë që ta nxjerrin punë, një për një. se Po unë pas zhduken, Afrikan, po zhduken që ta lojtar që e marrin përgjegjësinë Po, një nuk me po një bon edhe kërkush diferencë. po. Diferencë, E po. ka kalu Agjia dikon, ka qit mu me gol vet. Po. Ku te ek Po, dikon. po. E, Me të një ma shumë automatikisht. Të në kohën një ma shumë ti si ti jesh futboll, po ndryshe, Ismeti më ka befasu me Dukagjinin. Po. Po. Po se se nuk është si fondi i Gjilonit, Ja, si fondi i s'është. Ballkanit, Po, si ja, i s'është. Dukagjinit. Po Ismeti ka një të mirë që maksimumin janë nxjerrë Maksimumin, lojtarë. po, Ja edhe nxjerrë motivon. Ismeti, ja nxjerrë maksimumin, më ka ra një kur kem besë nuk i ra shumë, se diçka mos Klivdaj më ke, veshë me a, kresi. klivdaj ke, sa Pa. shumë klivdaj ke atë. Ë, Nuk na ra shumë. Deklarata mas lojës, po. Nuk E na di ra veç ja 5-6 loja sa u kon, Po, ashtu se diçka. Diçka mos marrëveshje me Po, me kryesi dhe u kryesi. largu. Edhe nuk ja musha synin në fillim kur erdha unë, e, 36 vjet i kom pas kur kuni Ismeti në besë. Po. Ma po shta, po shko ka dole pak rreth e rreth. Po thash ti lëm që dur se se kam problem. Po. Edhe i kishim trening, centrojsha, tash kur centrojsha unë se kom centrimet Po. Po. Te pa i zotin, atë ja Po. fusha bësha, qëre Ismeti kur kon Maribor, ma kënaqe shpirtin. E është trener motivues. Motivues. Është trener luajte me Rabotniçkin, me Besën, luaj me Curën Pej. Rabotniçki. Po. E boni Ismeti, me ta marrën Pej, ni me organizum na Besa shumë. Edhe si e nora Ismeti të fol tabele, erdhën Rabotniçki. Të fol tabele, tha. Dje mos e bënit më dhe 1-0 për ta. Po. Gjesa. Po, po, do ke të kipën bunë. Çfarë klubi janë këta 2-0, mos e bënit madhe. Të orë të afru ma nga të neve, mos e bënit madhe 3-0. Po jo, se këta lëshohen, ne jam nxjerrim barazimin. 1-1 lujtëm. Pasha zotin, e, e pa boni ekip mirë besë. Po, e pa, po, da. u bë diçka me E ka kryesi pas çapo. e ka pas një talent besa ai Qorra, që ka pas ai. E, Flor, e, Florent. Florent Leki, Leki. shumë Leki, salutari që- mirë, kon ai Shumë. po si e si karriera, unë kom prit Shumë shumë beti. landu ai, po. Unë kom menu që kam u bë si Bernardi. Bernardi është pe emrave të fundit që u dal kështu pe besës e ka bë karrierë të madhe, bajage, se do më thonë me lup në nivel të nalt në Rusi, u bëna gati 10 vjet. Qashtë. Edhe tash ai realisht është ai fiton shumë atje. Tash kur ndryshe të thotë çaty. Mujnë me. E, pezojna. E, unë kum prit që qaj ka me kon i dyti, edhe shkoj dyqysh në Skënderbe, dhe me thonë, të e një gati rrugën e njëjtë, edhe pse kjo pas shku në Besë Kavajës, tani pas shku Bernardi në Skënderbe. Pas i hap. Edhe Leki, i shpejt. shumë lojtar i mirë, Ka no? ditë u Kum kun prit prej këtë tij shumë. vin, gjendje u kun vetë me mojë. Edhe Arbër Hoxha dhe ishte Besa, se vjen Prishtinë lun shumë pak, te Besa lun më mirë. Qëto krejt që e ka Arbri e ka pi Genc Hoxhës. A va, Po i kënë një stog. në stok, po, në stok, po, në Ai na stok. kon me Besën, me këto, me Gencin, Po. Super League. Super League një stog. Për juniors luge, së Po. shti këtë trener, Genci e merr kënë ekip parë. E ka edhe Besnik Krasniqi. E ka bashku Shumë Genci, ekipi. kur sa rre Genci e ka shti me luti i parë, Genci e ka qenë Prishtinë. Po, Genc Hoxha po, ka qenë po, Prishtinë. Arbrin e ka qenë Prishtinë, ta Prishtina e uazoj në Besë. Po, E qysh Bes ke po. Lujke, e ju Lujke, Ai po, mund me fol kush çka don ato Genc Hoxha kanë se. po, ata e din. Po, E din, e Edhe din. unë mos e thosha, ma thot baba i vend qytet se e shoh çdo ditë, Po. thot këtë kem pi Genci. Po. Të në kohë na ka thirrë, na ka përkrah, na ka. Mensi për fund, mos t'i mesu në borxh edhe pak futbollin ndërkombëtar. E dim që je fans i madh i Messit. Messi, Po, më Messi. duket, po. A ja ka, a ja ka Ka kopju. pëlqy si ka lu si ti. U shkrua emrin. Edhe fans i Barcelonës. A është ky vit i Barcelonës pasi be shoh me Hansi Flickin që e ka bërë një ekip të mirë, u kthy Barcelona që i beson akademisë të vet, lojës të vet, dhe është viti ku Barcelona i kthehet Champions League-s edhe La Ligës. Kur që bërë mos fitofshim, ai më të mujt rallin. Po. Ja, po, ato. Ai më të mujt rallin, po. Po, Barcelona shash po ma qon mollin e ka gjeneratën të re që jena bashku në mbes, jena Po. po bashk. Po thonë është të shkëlqy Pedri, që unë e kam Pikë lojtar, dart. pa, pa. Ai ti thuja Shumë mora lojtar. topin mish ku të shkafet një metër, va. Po. E ka bo punë të mirë ky disiplinë të madhe. Gjerman ma e mojtën rallin litën lypen dy ditë pushim, si Allah. Jo, jo më vonu 2 Qa- minuta në ndrekaj Kunde. portierin e ndroj. Kunde, Edhe Edhe portierin e ndroj. Kundën që u vanu Po, në intervistë, kundën që tash, se shtini po. me lujt. Edhe portierin ke ky Iñaki Inaki. Peña. Po. E shtini sheznin, do më thonë, në sa kenë Superkupa atje, i zhvonu në takem 2 minuta, e hupi venin njeri. Po, disiplina e bën Ja, ja, ekipin, po, s'ki. ka ekip mirë, më nej si vjen. Gjamolle, a mund me mri mesin? Ja, ma çfarë, kërkush hiç. Kur kush vë? Messi na i zoti, e mujt me afru nga të balla. Ja. ma çfarë. Gjamolle bile kështu me atribute ma shumë si Ronaldo duket. Do më thonë, e ka shpejtësinë, shutën, mundohet, Ka a driblingin e ka Messi. Në Edhe në- në e ka- intervistë i Iniestës. Po. Si s'na ecë këta, që ktheshim syt ka. Po, Ti e din çka po, bën. Po, dhe, Ai kry, ja, Messi s'bën ona. ma. e lexova në intervistë Tellos. Tellos që ka luajtur në Po, ka Barcelona lu, se i po, kanë ai. bo, i ka bo Messi plot lojtarë që të kanë marrë rruga. Janë kënaqur të marrë Tello e Cuenca e dilshin së për ka një Ja, vit dy, gjë- u kon let me lu në Barcelona. Vlet, dhe që është i kaj, ishte kënë shansë në tre kansh ato. Unë ti kqyre hin në video amatere, veç ku je. Do më thonë në YouTube, e, video amatere që në xhirume. Po. Sergio Ramos, Messi. Çdo lojë shku me qit jashtë. Po, Çdo lojë shku me hi me thy. po. Edhe Çdo s'ka lojë- mujtë me prek kurrë. Çdo lojë. Që vetë Mourinho ka thonë. Po. E kam Që pas. variante i kem bo me nal, bali. Tello kishte thonë, u mlin djali, tha dhe vi unë, tha dhe ma bën Messi sot e ki në dhurat për lindjen e djalit, po mos i të kryet loja. Edhe i kishte thonë treneri shtini me lu standard. Edhe Tello një hat-trick e ka. Një vet hat-trick ish bo, tri asistet kë. Edhe në fund e kish marrë topin Messi, e kish nënshkru, tha edhe ma shkrujti, tha emrin e djalit. Tha është kujtimi më i madh që e kam për futboll, se ai tani veç largohet prej Barcelonës ma vonë edhe karriera ti shkon të ra, po do të thonë çash u kon lojtar, u kon gjendje Tellën me kap veshtiqa të djathta. Edhe Messi min tëra mund që ka pa më lon përshtypje shumë i thjesht po. Por se arrej ka pas typ po moni tell që ndresën. Okej, unë me të aty. Se keni. Unë ma çdo lëndimi se unë këtë për histori ti pi os deri në zhët ka thënë. No. Emrin kur e kanë marrë pe atje në Pallomja kanë shkruar letrës kanë pas. Po, Pallomja kanë shkruar letrën. Kontratën e parë që është. Po. Mas çdo lëndimi, hin kqyr, mas çdo lëndimi që ka pas, u kthy më i fortë. Po. E ki një kundër Atletico Madridit, e hina i loj fallushi, kur se rrëjnë po. nynin. Po. Kur e qetë, që shtë që e ma i fort u kthy. Çdo vjet, mas çdo lëndimi u kthy ma i fort. Mentalitet fort. Po thu që s'bohet mos. Jo, ma çfarë. Na duhet me falënderu Zotin që na ka mundësu me pa të lujt. Sa njeri u dek pa pa të lujt. E ha. E vërtet. Të falenderu Zotin për Messin, na të falenderojmë edhe ty që ke gjetë ku me ardhë me neve të Arena Youth. Edhe diçka qatë ki për fund, po, lirisht. Dhe më thonë, një përshëndetje për, dhe më thonë, për dy vllaznit e mi. Po. po. Kam këto kështu, e, njënin e kam vllaun e dytë Mirsat Duraku, po. i treti o Fidan Duraku dhe motra e tretit Florenta Duraku, po këta dy vllaznit kanë bo shumë për mu. Po. Më thonë, kam ndi si obligim mi falenderu. Këtë vllaun e dytë e kam ndër programerat më të fort, pse s'ka që e rrin modest, po, po do të më bë reklamë, nuk kam që ndër programerat, muj më thonë më të fort në Evropë. Po. është me iCloud me këto që janë kur thot vlla jam se këtë iCloud e veç lodhësh me lyp tjetër ka edhe këtë vllaun e tretë e kam ne kem një mobile shop bashk po. Servisim është klas, kështu që i përshëndes krejt familjen, grun, që është për përkrahje që më ka përkrah tën kohën, domethënë mm. kum pas një sen që mos më menu për shtëpi, po, po veç më qitë sukses pa ta, kur se kisha pas. Po. Të garantoj, të kisha luajt si nivele të ulta në punë, kamarier, po. shko luj, jep gol, po. ktheu. Po për më arrit deri këtu çau. Unë e kum pas, tash po kthehna në pe Las Palmasit e kum pas të kry, pe sutjes Las Palmas të kryme. Po. Kontrat, Las Palmas të kryme, po tash më to me ta bo rraf kështu, po. Se kon Premier League që në La Liga, po, po kon një ligë më poshtë. Po, më poshtë, po. po. Se këta ma kanë bo të në kohën, se e ka sutjeska kamermanin e vet. Të në kohën, i thot, qitë lojtar kemi e bo qëto. Po. Mu ma kanë bo se den, pa më kallëzu as kur që, e një isha në drejtorin e këta, se nisa dikur ka pak me mësu zonë, këto s'ta nxënë 6 mujsh, këto kena me shit, këto s'ta nxënë 6 mujsh, veç kum kanë orë. Ti do me shku më në shkru në Las Palmas, se kem të kryme, na ka ardhë ofertë e mirë, ja kem qutë se den, janë tranu. Po. Po thash, veç letë krye që kjo ti të kallëzoj Las Palmasin, nuk të dhe unë pak, Ti kem pej. Shpru ata po. shumë, po, shumë. Të kryme në atë vakt. Keq, keq që që qëta e ka pas keq që janë mërzit shumë. Po, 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 që, që ty me shtrellë mos na daj, bashkë na po, që aty, o, po, mu, dy orë mu me, po shumë një morë. Po. S'ko mujt, po s'di, më koni i lidhën për pej shumë. A je i përmbushën për futbollit? Qysh po më? A kishe pas A i ke bo krejt, po, a ka me ja, kur që veç për një orë që s'këm lujt, veç atë e kom zhek, me lujt që shumë u knajt, për rezultat. Për rezultat, po. Se gjithmonë stres titullit në mbijetesës. Ja, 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 për futboll të Kosovës, Hashim Thaçi. Kështu që nuk më zhek kur gjej. Faleminderit për juve që më keni respektu. Mendoj që kem pas çka me fol. Po, është shumë shumë kënaqësi. Kënaqësi me shumë mesin e juve. Shumë kënaqësi edhe. Shumë kënaqësi, faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Shumë. Shikues të nderuar, pa harruar t'i përshëndesim edhe një herë t'i falenderojmë sponsorat tanë Patos dhe KGM Sanjon Kosova, shihemi javën e ardhshme.